Mirëmëngjes të dashur miq, mirë se erdhët në Vila 24. Ta kemi një radhës këtu në këtë ditë të martë, datës 5 maj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dashur. Si sot kat? Jemi shumë mirë. Jemi shumë gjëra shoh ke bërë gati. Po, të thjeshta janë faktikisht. Mirëmëngjes dhe ju të dashur Anvisa, ju urojmë një ditë bukur dhe ftojmë këtu të këndi e negatimit për të parë receta që do përcjellim për juve sot. Dhe çfarë do të bëjmë sot? Receta të thjeshta, të shpejta, të shijshme, të shëndetshme, ekonomike, si ti doni juve. Çfarë? Atere, me fileto pule, 1, 2, sa të keni, 2-3 speca faktikisht i japin shumë shije dhe i bëjnë shumë të mirë dhe sigurisht që na i bëjnë edhe të pasur. Do të kemi patate, 3-4 patate, vari do me thënë edhe si pas personave dhe sa e duam që ta bëjmë tavë. Unë do të bëj një beshamel të hollë, të cilin këtë beshamel do ta bëj me pak djath kaçkavall, me pak gjalpë, një seshte, edhe qumësht. Armoskati faktikisht për ta aromatizuar, edhe në një kokërvez brenda për ta bërë akoma dhe më të pasur këtë beshamelin. Është beshameli thjesht, ai që ne i hedhim të gjitha në tenxhere dhe i vendosim për të përzierë dhe kemi gati. Jo të plot beshamel, ne duam të jetë pak kremoz, me qëllim se do shikoni që do ta vënë në shtresa që të bëhet edhe e shijshme. Tani për këto filetet e pulës dhe këto do të kemi edhe një miks erzash, me pak rigon, me pak piper të kuj speci i shkon edhe jep shije, piper të zi, edhe krip. Pra këto janë dhe përbërësit që do të na duhen edhe për këtë përzien. Ajo u bë, por ndërkohë që neve në fura Nila kemi edhe një buk misri, por që nuk është ajo buka e misri tradicionale që bëhet vetëm me miell, misri, me pak krip, me pak vaj, e trazojmë dhe vendosim në furë, por unë do ta bëj kësaj radhe me qumësht, me kos, me vezë, edhe me baking powder. Dhe kësaj do me thënë i jep një tjetër shije bukës, dhe na i bën pak si dhe më të plot dhe ngjason pak si dhe me kekun. Të jemi realist. Pra në bukë që mund të hatë edhe pa shoqërues të tjerë, do me thënë se shion edhe ashtu. Do të bëjmë edhe një fërges. Tani këtë tuti do të fillojmë me këto fërgesat. Ose si mund të them edhe salat faktikisht në vend të fërgesës, sepse kjo do të jetë një salat e ngrohtë që do të jetë me patlıxhan, me speca, gogozhare, shikoni gogozhare të kuqe, speca të kuqe. Dhe i pjekim, i kam hequr nga fura dhe i kam lënë tani me një letër telefon të mëzbutet për të hequr pjesën e cipës së specave. Gjithashtu do të kemi kopër majdanoz, nenexhik i shkon shumë, hudhra, vaj, krip, piper. Këto janë, do me thënë, për bërë edhe uthull. Për të përgatitur këtë salsën e patlıxhanëve dhe të specave. Në furun kam vendosur një bukë, do të filloj këtu me njëherë për të treguar, vendosim përpara. Kam vendosur tiganin të nxehet dhe do t'i hedh pa vaj fillimisht. Filetot. Ashtu. Do t'i hedh pa vaj. Që të thithin ato lëngjet e veta. Në një tigan shumë të nxehtë. Dhe do t'i lë sa të na krijojnë atë koren. Po dhe që na krijojë duhet të rrisë pak temperaturën. Tani patatet shok që i ke kaluar një të skuqur kati? Po. Edhe të them edhe për patatet faktikisht. Se të njëjtën gjë bëra dhe për patatet. E lash tiganin që mu dojq shumë, hodha patatet të cila i kisha në ujë përpara, do me thënë si që kisha në ujë, i hoqa nga ujë dhe i hodha në tigan, pa i ndyrë, pa gjë. Pastaj i spërkata me një 2 lugë vaj dhe ja ku janë. Nuk i vendosa, do me thënë, nuk i... Po to e si të pjekura. Me shumë vaj, po, e kuptoj. Jo, nuk kanë fare vaj. Kanë aqë sa për ashtu. Të njëjtën gjë si bëra tani me filetot e pulës, që do me thënë e lash të nxej mirë tigani, hedhim filetot, do t'i lëm pak që të na thatë ato lëngjet dhe pastaj do t'i hedhim vaj. Tek filetot do të shtojmë edhe këto specat e kuqe dhe jeshile. Tani unë bëj gati edhe pjesën e beshamelit, i hedhim të gjitha brenda. Filloj me... Do e bësh me një seshte, the? Ne një seshte, po. Këtu... Të hedhim dhe një kokërvez, t'ja hedhë të gjitha njëre mirë qumshin, vezën. Se mund t'a bëjmë beshamelin kështu, pra pa filluar me gjalpin edhe me... Jo, ajo që bëhet me një seshte... Jo, bëhet edhe kështu, me miell doa ta ka vërdis për para gjalpin. E pra, atë them, pra ka përdi se duhet vetëm në rastin kur përdorim beshamelin me miell. Me miell, ndërsa me një seshte nuk ka nevojë. Okej, shtuam një kokërvez. Një kokërvez për masën që kam. Do t'i hedh edhe qumshtin. E trazojmë fillimisht për para, le të hedhim të gjithën se e kam të matur. Dhe pastaj e vendosim? E pastaj e vendosim mbi sobë. Djathin. Mund t'ja hedhë tani dhe djathin s'ka nevojë. Mund t'ja shtosh që në fillim? Po. Pra do lëm vetëm gjalpin në fund? Vetëm gjalpin në fund që t'mi japi një shkëlqim. Arën moskat, besoj. Arën moskati, po. Në rastin kur përdorim djath të shkrirë, besoj kripa nuk është e nevojshme? Jo, nuk ka nevojë.
E ti hedhin këto 2 luk. Edhe do të më duhet ajo pastaj më Largoj brapa. këtë se Po, të faleminderit pengon. tani. Të lutem. Tani vendosim edhe këtë këtu. Okej. Më vjen era e bukës së misrit. Si duket? Po, aha. Pra, buka ka filluar të piqet, një recetë e shishme, ja, ku e kemi. Edhe pak do të na duhet për ta nxjerr nga furra. Kati është kujdesur si gjithmonë në recetat që duan pak më shumë kohë të gatuaj një përpara, edhe ne ta tregojmë në të gjitha mënyrat që nga përgatitja e brumit deri tek produktet që përdorim, sigurisht sasi përkatëse të çdo përbërësi duke i shfaqur në recetë, e deri tek qëndrimi nëse i duhet të jetë brum që pret, jo në rastin e bukës së misrit besoj, edhe pjekja gjithashtu. Kështu që të gjitha këto do të tregojmë në vijim hap pas hapi, ndërkohë që i kushtojmë pak më shumë kohë gjellës të themi atij vaktit kryesor, drekës që po gatuajmë sot, një recetë të shëndetshme dhe që përgatitet shpejt me fileton e pulës, me specat, me beshamelin dhe me patatet që i kemi dhënë një të skuqur të lehtë pak më herët. Ndërkohë, Kat, nëse do të rriun aty më thuaj? Ndërkohë këtu, Anila, kemi hedhur më mbrapa edhe vaj, nuk i hedhë krip për momentin, sepse e dim që filetoja e pulës është delikate dhe thahet nëse hedhim ato pjesën e kripës që në fillim fare, ju e patë që e hodhëm në tigan që nuk ngjitë, pa i ndyrë, pa i gjë. Është momenti tani sa ta kthejmë edhe nga një herë të shtoj edhe specat. Pasi do të shtojmë specat, do t'i bëjmë një përzierje, do të shtojmë këto erzat që unë kam menduar për të shtuar tek pjesa e filetos. Ajo është, si të thuash, baza që do të vendoset, do me thënë, tek tava. Nuk përdorim asë qepë, asë ato, s'ka nevoj. E bëj pak më të lehtë. Më përshtatur stinës. Ndërkohë, unë mendoj që mund të shfaqim pak, Kati, shohim pak recetat, ato që Kati po gatuan sot në studio, do t'i kemi edhe në receta tani. Tavë me fileto pule, beshamel dhe patate, kjo është receta e plot, 2 fileto pule, 2-3 speca, 3 kantër patate, beshamelin e kemi nisur ta përgatisim paralelisht, ku kemi shtuar në një enë 2 fixhan çaj qumësht, 2 lugë gjelle niseshte, 1 vezë, 80 gram djath kaçkavall, 1 lugë gjelle gjalp, pak vaj, krip dhe piper. Buk misri me kos, na duhen 500 gram miell misri, mielli Ola nga kompania Atlas, na duhet 1 fixhan çaj kos, 2 fixhan çaj qumësht, 3 vezë o vital, 1 lugë çaj baking powder, pluhur fryrës pra, dhe 1 lugë kafeje me krip. Dhe një salate ngrohtë me patlıcan dhe speca të kuq, ose një variant fërgese, nga ana tjetër mund të quani si të doni. Janë 2 patlıcan në këtë recet, 4-5 speca të kuq, 3-4 thelpinj hudhër, kemi vaj në ullirit, majdanoz, kopër dhe nenexhik, pra erza të freskëta, krip edhe piper. Këto janë 3 recetat sot, të cilat mund shkojnë fare mirë për gjatë gjithë ditës. Këtë recetën me fileto pule mund ta mbani për drek, bukën e misrit për ta shoqëruar ose gjatë ditës, dhe këtë sallatën e ngrohtë ose një variant përgese të shpejtë me speca edhe me patlıxhane mund ta gatuani për vaktin e darkës. Mbajini shënim përbërësit, janë shumë të thjeshtë për të gatuar, kështu që në pak minuta, nëse i vjeni kuzhinës, do të mbushni vaktet për të gjithë ditën, po pse jo mund ta ruani edhe për nesër njërën prej recetave, sepse Kanti duhet thënë të gjesh çfarë të gatuash për drek është një nga ato shqetësimet e vogla të ditës, por ka kaq shumë gjëra, Anila. Ka, po ndonjëherë edhe i harrojmë, ndaj është mirë në fakt që të mbajmë një blog të vogël si dikur. Po, dikur ishin bloqet, tani është YouTube-i. Është ajo arkivan, por rrjetet sociale. Kështu që edhe ne mund të na rigjeni në 2 kanalet tona zyrtare në YouTube, në News 24 ose Villa 24, edhe në një farë mënyre, ku kemi receta pafund, i keni gjithmonë aty në telefonin tuaj, mund të ruani të shkarkoni ndonjërin që e keni me dëshirë, ruajmë foto siç bëjmë të gjithë të recetave, dhe sa herë që mendoni çfarë do bëjnë nesër për drek, hidhini një sy, se e sigurt që do të keni ide shumë të mira që ju vinë nga duart e Katerinës son çdo ditë nga e hëna në të premte, kështu që nëse bëjmë një llogaritë të thjeshtë, gati çdo ditë janë 3 receta, kështu që minimalisht ne shkojmë tek 12-15 receta nga e hëna në të premte, që janë shumë pra. Atëherë, të dashura visa, siç e shikoni, është bërë gati filetoja, shtojmë edhe specat.
edhe Anila të lutem do ma trazosh, si këtë mua jo këto speca s'ka nevoj, do t'i lëm kështu, pak të kremin, se duhet të heq bukën nga fura, është bërë. Ta heq unë? Apo të rion aty? Si do t'i jo, më në një punë mua? Hajde, bë kremin tja që mos të ashu. Më mirë të kremi, se. Urdo. Edhe ta heqim të Sa ja ka marrë dorën unë. Po, faleminderit. Se është bërë kjo buka faktikisht, më erdhi aroma e bukës, mos atë. Ashtu. Ja, kjo është buka e misrit. Sa e mirë pas ka dalë ka aty. Jo, është e mirë edhe ka dhe aromën e mirë. Bukë misrit tani, ku e kemi? Ja, na kishte zënë mjelli Ola, po ndërkohë shumë mirë se me mjellin Ola e kemi bërë, kështu që i pa të dyja. Kështu që do ta lëm pak këtu dhe do ta heqim, ta vendosim në një pjatë që ta kemi ta tregojmë. Duhet të kulloj besoj pak, apo s'ka lidhja, kjo është me... Shë që kemi edhe një letër kuzhine. Tani këtu si jemi, neve Anila? Mirë jemi? U bë. Mendoj se... Po, aqë dhe me thënë edhe pak do. Tham që do t'jetë një beshamel jo e trash, kështu që besoj se është okej. Ashtu, tani hedhim dhe këto erzat brënda. Sa të na zbuten duam, sepse ne do t'i kalojmë në furë. Po. Edhe specat bëhen shpejt, kështu që nuk hedhim lëngje fare, se nga beshameli, ato dhe specat kanë vetë lëngje, kështu që nuk ka nevoj të shtojmë asë një gjë tjetër. Patatet i kemi pjekur ose dhe kemi skuqur, po më mirë është mënyra se si ju a tregova, si kemi filluar me fileton, që thash i vendosnin në një tigan që nuk në gjithë pa i ndyrë pa gjë, dhe pasi fifin ato ujin që kanë qëndë më përpara në uj patatet, pastaj do të shtoni pak vaj, një 2 luk, është mjaftueshëm, nuk ka nevojë më tepër, ta marrë me dorë ta hedhim dhe një shumë. Gjalpin në fund të beshamelit shtojmë një luk gjelle. Ashtu t'i hedhe dhe pak arë muskat. Edhe kemi gati. Tani thjesht të gjithë përbërë si do t'i bëjmë bashk në një... Ja, do t'i shikojmë tani si do t'i bëjmë. Në furë, në ja, tap qelqe. Ja, ky është beshameli. Ja, një krem. Ky kremi do në t'imoj, do me thënë që ta hedhim në përshtresa, që t'na e bëj shumë të shishme. Me 2 filxhan qumësh. 2 filxhan qumësh që janë nga 300 ml filxhani, edhe 2 lug niseshte. Është mjaftueshëm, sepse duaj që niseshte, do me thënë kremi, mos më dali shumë i plot, jetë në këtë trajt si duaj të regoj tani. Në regull. Është bërgati kjo, ta vendosim diku këtu. Ndërkohë që e trazojmë edhe njerë të na zbuten edhe pak këto. Edhe këto janë gati. Fillojmë dhe pregatisim që fillimisht... Pak beshamel besë. Po. Bëjmë shtresën e parë me beshamel. Bëjmë shtresën tjetër me patate. Ashtu. Do t'i hedh pak djath. Pak fare, jo ndë një... Një prekatje të vogël. Ashtu, një prekje të vogël. Edhe do të hedhim të masën e pregatitur tani. Dhe pastaj, përsëri patate dhe në fund beshamel. Po. Këmë e shishme duket. Bëhet e shishme edhe një recet e shpejt. E shpejt, po. Edhe sështë edhe ekonomike është faktikisht. Po. Po, në fakt. Edhe aromën e mire ka. Dhe këtë djathi, do me thëni, i jepshi. Mund të zjedhim të përgatisim besoj dhe një variant tjetër mishi, nëse të qërojmë këtë? Po. Mendoj që do t'i shkonte, ose nëse na të prona i mishi i pullës ndë njëherë. Pra, më duke dhe si një riciklimi herë pasere. është faktikisht. Me gjërat që kanë betur në shtëpi. Pra, 2-3 patate, 2-3 speca, dhe një mishë. To janë receta ekonomike dhe ashtu si shethua. Edhe shumë të shishme. Ashtu. E bën një gjellë që kalon vaktin e drekës. Faktikisht, po edhe kalon mirë, këndshëm. Po, pa tjetër, me shia. Ashtu. Tani hedhim edhe beshamelin përsëri.
shumë e mirë bëhet. Ky kremi tani kalon në gjitha pjesët e me patatet, me këto i Nga që është i zbut, hollë. edhe jep shije. Që është vërteta nuk e di, mua më pëlqen më mirë ky lloj beshamel, se sa i beshameli që është Ai i me miell? plot. Po. Vërtet? Jo me miell, por edhe me miell mund ta bësh kështu të hollë, A, të pëlqen i lëngshëm, I po lëngshëm, them. e. Okej. se dua që të më kalojnë në të gjitha shtresat beshameli. Na e kuptoj. Ashtu. Kaq. Shumë mirë. Duket interesante ta vaj edhe kështu në sy. Kur ta afrohemi në pjesën e dytë, besoj do ta kemi gati. Po. Të gjithë përbërësit brenda janë gjysëm të gatuar, pra nuk Ja do t'i duhet 30 minuta, 35 nuk minuta do t'i që duhet do. shumë kohë, po. Kaq do, nuk do më tepër. Ne vendosim në furrë dhe pak nga pak bëhemi gati për të nisur. Besoj do merremi me këtë sallatën e ngrohtë, Po. apo jo? Shumë mirë. Ajo që kemi bërë këtu, siç e them pak më herët, kemi pjekur specat, të cilët Katina e tregon her pas here, pasi i kemi pjekur apo skuqur, i mbledhim me një letër të tillë, me një plasmas kuzhine, si quhet o Kati? Po. Letër telefon. Telefon, okej. Me qëllim që Dhe temperatura dhe avojt e bëjnë që të na ndihmojnë në pastrimin e cipës së specit. E më pas patallxhanet e kemi ndarë në shërita më të trash, gjithmonë i ruajmë në ujë para se t'i gatuajmë, njësoj si të bëjmë edhe me erëzat e freskëta dhe shumë shpejt do t'i kemi gjërat gati, sepse këto proceset e para përgatitjes së kuzhinës ndonjëherë na hanë më shumë kohë edhe në shtëpi, pra larja, grirja etj. Dhe gatimet zgjasin më pak nëse i kemi gjërat gati. Gjithmonë në kuzhinë, Do një një koqire organizim, mirë, po. duhet i vëj gjërat të gjitha gati përpara dhe pastaj të nis gatimin. Jo duke pastruar, duke hedhur në tenxhere. Është më mirë t'i Sa ashtu ketë. dhe më shumë rëmuj bëjmë, Po. edhe më shumë enë për të larë bëjmë më pas. Ne kemi gati për ta E ndesë në çojmë furrë. tavën në furrë, të cilën ne kemi gati të ngrohur, sepse më parë kishim vendosur edhe bukën e misrit dhe tani le të merremi me recetën tjetër. Do gatuash përsëri këtej apo do rish këtu si e ke më mbar? Vendosim andaj nga që kemi të nxehtë tani. E kemi gati temperaturën. Duhet të heqim ato gjëra, s'ka që do t'i heqim. Po fillimisht do Po të vendosim. lësë mos të duhet në një kapse do kështu nëse ti do vendosim një skuqësh ndonjë tigan. gjë. Po. Fillojmë nga puna. Edhe puna do të nisë me skuqjen besoj të patallxhanëve. Do t'i kalojmë në skuqje Kati patallxhanet? Po, do t'i kalojmë në pjekje. Pjekje, pa Pjekje ndyr. skuqje, do me thënë do t'alë pak që të më Okej. ngrohet tigani, edhe si që i kam kështu. Patallxhanët i kam vendosur në ujë me pak krip përsipër, me qëllim që të, si të thuash, të heqin një pjesë të hidhërimës që nuk kanë faktikisht. Këto lloj patallxhane të sotme dhe ato që kanë qenë dikur, kanë pas hidhërim dhe e kishin të domosdoshme, do me thënë, për të vendosur në ujë me krip. Tani ne këto nuk është se i vendosim për të hequr hidhërimin, po thjesht i vendosim që ato, do me thënë se është si sfungjerë patallxhani, edhe thith ujë në brëndësi, ndërkohë edhe kripa e forcon dhe nuk e lejon të thith vaj. Kjo është ideja që pse i vendosim në ujë me krip. Nuk është ajo që ka qenë dikur. Okej. E ti mbajmë kështu tani këtu që mos të... Po, sepse edhe pak minuta Edhe të nxehtë sa të ne më do bëhet kemi tigani... kohë ta pastrojmë Më bëhet mua tigani gati anila, të heqim atë bukën, ta vendosim në një pjatë. Gati. Ta kemi këtu. Që ka ftohë. Që se ktheve me njerë? Po, ashtë. Ka kulluar. Si i thua kësa fjallës kulluar ti, se që kemi fjallë? Hop, na e hëngër me si. E hëngër, e morëm sysh. Unë e mora. S'ka që. Ma, sa e një që bërë? S'ka që, ja do t'a marim atë Me pjesën. mielin e misrit të verdhe ke bërë me që Po. shohën, sepse ka atë ngjyrën e bukur. Ja, do t'a vërë mielit këtu të tani. misrit. Ashtu. Mirë, buka e misrit është delikate, kështu që... Është delikate, por që është e vërteta, na u bësh shumë e mirë, bëhet shumë e shishme, dhe mund t'i shkrini tani pak gjalp, edhe t'ja hidhni sipër, edhe që të hani. Mund të bëni një krem djathi, dhe t'ja hidhni sipër, dhe që të hani me bukë misri. Buka e misrit është, si thuash, buka... Faktikisht kjo brezion në anilën e përqen një zakonisht, nuk e ti breziri tani, po mirë është që tua ofrojmë dhe fëmive me qëllim që ata mos të, do me thonë, t'i harojnë këto gatime.
sepse nuk është halli thjesht për ekonomi, por janë edhe të shëndetshme. E vërtet. Mielli i misri është i shëndetshëm, kështu që është mirë që ta përdorim nënat në shtëpi, që dhe fëmijët të mësohen me të gjitha shijet, patjetër. Mirë, fillojmë njëherë nga puna për recetën e dytë, pra ta vëmë përpara, të fitojmë kohën e nevojshme për ta mbaruar edhe këtë recetë, duke nisur me patlıcanët. Po, në këtë mënyrë unë bëra edhe patatet. Pra fillimisht lash tiganin që të nxehet, hedhim patatet ose patlıcanët siç e patë nga uji direkt në tigan dhe do t'i lëm domethënë të sisin lëngjet dhe pastaj do t'i hedh vaj edhe pa krip. Nuk ja hedh vajin dhe të hedh patlıcanët brenda në vaj, e bëj të kundërtën. Okej. Në kjo është një mënyrë pra për të shmangur yndyrën e tepër që ato marrin gjatë skuqjes. Sallate ngrohtë me patlıcan dhe speca të kuq. Kjo është receta e radhës të cilën po gatuajmë tani, pra me 2 patlıcan, 4-5 speca të kuq, 3-4 thelpinj hudhër, vaj ulliri, majdanoz, kopër dhe nenexhik, krip dhe piper. Në kohë që marrim edhe këto specat? Po, specat. Faleminderit tani. Lutem. Përsa specat, i kam spërkatur me pak krip, me pak vaj dhe i kam vendosur në furrë që të na piqe. Dhe shikoni që i kemi të pjekura nga furra. Këto. Me qenë se do vendosni bukën e misrit në furrë, vendosëm fillimisht edhe specat që të na bëheshin gati. Dhe tani, shumë thjesht, domethënë këto hiqen vetë. Ja, i pastrojmë. Mua faktikisht më pëlqejnë dhe pjesët e këtyre farave, dhe thonë që janë dhe ato të mira, por duhet kemi kujdes për ata që kanë probleme nga stomaku, është mirë që mos t'i përdorin. Jo është mirë, por nuk i përdorin sepse i dëmton. Ndërsa neve që nuk kemi probleme stomakun, mund t'i konsumojmë. Juve bëjeni si të doni. Pjesa e lëkurës, do me thënë, në momentin që i pjekë dhe i mbulon me këtë letën telefoni, dalin shumë kollaj. Një specie shil. Ishte një aty dhe hodha dhe këtë brenda. Heqim të lëkurët dhe i bëjmë gati. Pastaj ajo që do t'i bëj shumë të shishme është uthulla, vaj, erzat, hudhrat. Ato janë që do t'a bëjmë, do me thënë, shumë të shishme. Neve Anila, nëse nuk na bëjnë, do t'i lëmë të na bëjnë tamam ato. Jo, thjesht ktheva që mundet të fillojmë, do me thënë, pasi të mbaroj këtë të bëj, të përgatis atë bukën e misrit, do me thënë, të tregojmë. Nuk mendoj se do kemi kohë, kështu që... Nuk do kemi kohë, thua. Nëse s'do kemi, s'ka problem se nëse ka që neve e kemi bërë bukën e misrit. Nuk do të na dalë koha për ta bërë tani, por do shohim në vazhdim si do t'jemi. E rëndësishme është që të jemi të... Heqen këto. Edhe specat e kuq janë qërohen lehtë, qërohen lehtë dhe janë ato që kanë vitaminën më të madhe, vitaminën C. Po. Edhe është mirë që t'i përdorim. Dhe ka kaq shumë lloj mënyra për të përdorur, të mbushura me djath, me gjiz, me pana, me nuk e di, mund t'i bëjmë me këto salamrat. Po. Ka në fakt, mjafton të kesh ca ide dhe në kuzhinë gjithmonë gjen në mënyra të reja për t'i sjellë këto receta. Atëherë, mendoj që është koha për të shkëputur nga pjesa e parë. Erdhi. Atëherë, të dashuran visa, duhet t'ju them një gjë, pasi shiko, janë fitur plotësisht lëngjet, nuk kam lëngje. Dhe tani, to bëjnë si të pjekura, nuk bëjnë kështu, dhe nuk duan dhe shumë vaj. Unë do t'i hedh vajin, do t'i lëm që të na piqen, dhe do t'i shikoni juve në momenti që do kthemi se si do t'jenë pjekur. Ja, kaq vaj, nuk duan më tepër. Kaq vaj. Do të vjojmë këtu ku e kemi lënë, sapo të kthehemi në studio, pas hapësirës publicitare që kemi në këto momente. Unë juftoj të vazhdoni që ndroni me ne ju presim në kuzhinë.
Vendi i gatimit na ka rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë dhe është momenti të vijojmë punën aty ku e kemi lënë. Ne vetëm që kemi bërë është të nxjerrim patlıgjanat nga tigani sepse të bëhet marinimi tani. Atëre, kemi pjekur patlıgjanat, kemi pjekur specat, u kemi hequr atë cipën, treguam mënyrën se si piqen patlıgjanat që nuk duan shumë vaj dhe i shikoni se sa të mira që kemi këtu. Ajo që do t'i japi shi edhe lezzet është janë hudhrat. Kam hedhur këtu tek kjo dhe t'i hedh pak krip. Okej. Se kripa e lëshon edhe më tepër aromën. Do t'i hedh edhe pak piper. Ndërkohë që kemi dhe uthull, po do hedh këto të para, do me thënë hedh një shtres kështu. Tani këtu kemi uthull. Të marrim atë vaj. Këtu kemi erza. Nuk ka problem, unë i lënë në ujë se dua që të më ngelen kështu të freskëta. Hidhni erza, erzat i bëjnë mirë. Trazojmë erzat me uthullën. Edhe ju a hedhim. Kështu tani do t'i trazoj dhe do t'i shërbim në një pjatë. Po. Dhe kështu e kemi ganti. Duke ju kujtuar se në pjesën e parë kemi gatuar një tavë të shpejtë dhe shumë të shishme me fileto pule, me patate, me speca, me një beshamel të hollë nga sipër, me pakës djathë që shkrin, me gjalp, ja ku i kemi të gjithë përbërësit e gatuar e të bërë bashk, dhe shumë shpejt dhe nxjerrim edhe këtu mbytyrjes për të parë se si do të duket tava e përfunduar, natyrisht duke ju kujtuar për ju që e keni humbur pjesën e parë edhe recetën pak më vonë, edhe në mënyrën se si e kemi përgatitur. Sa e bukur doli pjata? Pjatë pranverë se thash patë. Plot me ngjyra dhe shumë e shishme. Me dy përbërës që janë kryesorët, patlıgjani edhe specat dhe pastaj me disa erza, me pak hudra, ma të marinimi në fakt që është shumë i rëndësishëm në këtë recet, pra i ndryshon tërësisht shijen në kësaj pjate, po. Shumë e bukur ka dalë. Tani nxjerrim nga fura edhe tapën që unë po ju thoja, për ta parë të pjekur dhe pastaj kur ta kemi mbitryes, rikthejmë pak të dyja recetat. Si atë të salatës të ngrohtë që e kemi tashmë të servirur, ashtu edhe të kësaj... Edhe kjo është bërë shumë e mirë. Ta lëmë të qëndro. Sa të mira gjërat sot. Edhe të lira. Janë të ta përëm pak më këtej. Të lira, Anila. Sepse aty nuk e shohim dot. Në regu, ku është më mirë? Ja, ku e keni. Me siguri ju fton kështu nga pamja për ta provuar. Gatuajeni, shumë pak kohë ju duhet për ta sjell këtë recet dhe tani shpejt e shpejt recetat në ekran. Salatë ngrohtë me patlıgjan dhe speca të kuq. Na duhen 2 patlıgjan, 4-5 speca të kuq, 3-4 thelpinj hudhër, vaj ulliri, majdanoz, kopër dhe nenexhik, krip dhe piper. Tavë me fileto pule, beshamel dhe patate, 2 fileto pule, 2-3 speca, 3-4 patate, për beshamelin na duhen 2 filxhan çaj qumësh, 2 lugë gjelle niseshte, 1 vezë, 80 gram djathë kaçkavall, 1 lugë gjelle gjalp, pak vaj, kripe dhe piperi kuq. Dhe tani jemi gati për të sjell bukën e misrit me kos. Çfarë do të na duhet? 500 gram miell misri, 1 filxhan çaj kos, 2 filxhan çaj qumësht, 3 vezë, 1 lugë çaj baking powder dhe 1 lugë kafe me krip. Dhe jemi gati për të bërë pikërisht bukën e mistrit, që ne e kemi këtu të pjekur, por duhet përgatitur në këtë mënyrë. Po, atëre Anila vetëm vajin edhe kripën. Faleminderit. Të lutem. Hedhim fillimisht gjërat e ngurta. Sigurisht duke zgjedhur. Një maj krip, nuk hedhim shumë krip të bukë e mistrit, nuk e di pse mua nuk më pëlqen shumë. Okej. Edhe pak. Nuk e doa të shihen të... Jo, nuk e dua... Mielli i mistrit i verdh Ola nga kompania Atlas, është ai që kemi zgjedhur. Hedhim edhe këtë baking powder, ose edhe sot buke. Sot buke do të hidhim më pak, 1 lugë të kafes, sepse e forcon edhe jep dhe një aromë. Mua më pëlqen më mirë kjo baking powder, e mban edhe më të butë, kështu që po s'keni mund të përdorni pak sot. Okej. Ashtu, të razojmë këto gjërat e thata fillimisht, do të hedhim vezët. Sigurisht duke zgjedhur vezët o vital. Tani ti shikojmë, po hajde ja të marrim këtu, po ku ta zajo? E zë një vezë. Okej. E zë një vezë. Në rregull, mos e thuat. E zë. Një do t'i hedhim. Ja, një. E kemi të plot.
Ja të edhim një tjetër. Cilësi në Counter-Stin, veza o vital, është veza më e mirë, më E kemi të plot. Vazhdojmë edhe. Me vezë të plota. 3. E kemi të plot. Vazhdojmë, po. Se nuk kemi shumë kohë, Kanti? S'kemi kohë. Kemi 6 minuta kohë nga ky moment, që të mos I trazojmë. Edhe në kosin fillimisht. Vezë kosë, qumësht, e trazojmë edhe, shtojmë edhe ujë. Bërëm qikërëm ujë anë. Ndaj po. Faleminderit. Preja vetëm tansat që nuk na duhen. Ashtu, do të hedhim edhe vaj. Shumë e thjesht për të përgatitur, nuk ka ndonjë gjë kjo. Kjo i bashkon gjithë përbërësit bashkë dhe vendos në në një tavë të lyer me yndyrë, ose me një letër kuzhinë dhe vendos në furrë. Ja, kaq thjesht. Po doni si për pastaj hidhni pak miell misri dhe duke si bukë fshati. Më shumë, sekreti në këtë rast, ose le të themi kurioziteti, është në faktin e trashësisë së brumit. Si brumi i kekut. Si brumi i kekut, okej. Nuk ka ndonjë... Ndërsa pjekja? Pjekja është në 200 gradë, faktikisht se do të këshu të kjo, dhe 30-35 minuta të a keni gati. Lyjem edhe këtë enu. Ashtu. E lyjem e spërkan, faleminderit Anile, e spërkasim edhe me pak miell, ashtu si shbëjmë edhe me kekun. Që të në dali kolaj. Nëse nuk kemi letër kuzhine, nëse kemi letër kuzhine, s'ka problem, e vendosim direkt. Po, edhe e nxjerrim kolaj nga tava? Por edhe kjo ndihmon, do me thënë që të nxjerret. Mielli. Po. Vaj, mielli, të dyja bashkë. Edhim edhe brumin e përgatitur. E rëndësishme që ta trazoj mirë, që mos në ngelet pa trazuar. Edhe e sheshojmë, edhim edhe pak miell sipër. Mirë. Sa thjesht që bëhet? Buka e misrit shijon shumë. Mund ta përdorni edhe për mesore tavoline, të prerë bukur, shoqëruar me copës e djathi. Ka gjëra të thjeshta faktikisht. Në fakt, sa më e thjesht të jetë një gatim gati? Aq më mirë bëhet. Po, e vërtet, nuk ngatrohen shijet me njëra tjetrën, edhe rrim të baza. Ne hedh gjithmonë këtë miellin e misrit, se më pëlqen domethënë të dalë ajo korja sipër, si bukë fshati. Dhe ja ku i kemi të dyja variantet, pra buka e pjekur që kemi në gjysmën e ekranit, është realizuar pikërisht në këtë mënyrë. Shumë pak minuta, vetëm koha e pjekjes është ajo që do duhet të prisnim, pra rreth 30-35 minuta në temperaturën 200 gradë. 200 gradë dhe e keni gati. Është ajo buka që kemi... Që unë mendoj ta presim pak. Momenti. Kat? Po. Me që kemi pakës kohë, mendoj ta tregojmë pak edhe të prerë, ta shohim edhe nga brenda se si. Në dras, po s'ka gjë. E di që do të na duaj drasa për më edhe për më bukur, po edhe për të mos na lëvizur. Ja. Shumë e mirë duket. Ta unë të kore. Ta hashtë të bëftë mirë, madje. Po pritë se mos duhet përshëndetemi dhe Jo, s'flatosht. haja, kemi kohë. Kemi kohë? Kemi. E. Kemi kohë, ajsa për ta provuar edhe unë. Provuar? Ja. Shumë e mirë. Sa shion Kati dhe me të salatën, të dyja bashkë janë... Me salatën. Shumë e mirë. Me salatë, me çdo lloj fërgese. Me tarator. Çfarë të duash, Anila? Shtoje vetë. Akoma edhe me këtë tavë mua do të pëlqen. Edhe me tavë, mirë do ishte. Më pëlqen shumë kur bëj mish me makarona. Me bukë mistri. Ja, po me makarona, mish me makarona me lëng, jo mish... E pra e nga ato, kështu do t'i bëjmë një ditë, se ato bëhen thjesht fare dhe sa shumë shijojnë. Shumë shijojnë. Mirë, ne tani është shumë e mirë. do duhet të shkëputemi nga kuzhina, duke të thënë të lumshëm duar dhe faleminderit për recetat.
Faleminderit e dashur, kënaqësi që ndaj këtë emision me ty. Faleminderit, Kati. Është kënaqësi vërtet, sepse ç'është e vërteta, kam një lule këtu në studio që mua gjithmonë më jep, si thua, energji pozitive. Më duket sikur më jep frymë. Faleminderit dhe ju të dashur Anvisa që qëndruat me ne, nga unë Katerina Miropafshim. Mos hezitoni të përgatisni familjet tuaja, vërtet receta të thjeshta, të shpejta, të shijshme, të shëndetshme dhe ekonomike. Kalofshi sa më bukur. Anira? Faleminderit, Kati. Shkojmë në publicitet tani.